Kur flitet për lidhjet e dashurisë, shikues të mi e din që emisioni e nisi me lidhjen e personazhit. Ka vite që jeni njoftuar, unë shumë kam qef me një versionin e zonës Hatixhe mas pari, po patjetër që bashkë do ta tregoni këtë version, se si jeni taku, sepse nëse zgabojnë 83-ën, ka qenë takimi i parë, po, zonja Hatixhe? Jo, 83-ën veç kam ardhur në këtë Prishtinë, jem punësuar. Në 84-ën, janar, ka fundi janarit, veç jem taku me Fatmirin, po jo në atë kuptimin që... Ka qeni famshëm atëherë, s'ka qeni famshëm? Unë se kom ditë... Te di pse je dashurues? Jo, atëherë se kom ditë që ky veç që i bjen që të lisë, po kur isha këtu të banue, djali asaj Zojës po ishim të banue, që muzikë është shef, Vëllaj, klasën e te që ashtu konë, edhe deke më inqizu që ashtu kaseta, për para në kaseta. Po. Ta vjen, thamë, se une rrugën e parë që mora, une bleva veç që të linë. Te, do ishe muzikën të më Kisha qef më registru në një shoshni këto, po të thesha sa punësona edhe... Edhe po tha taj vjen, ta në familjari i mamit, tha, i djali i bjeq të lisë. Ase emër se abisha në Fatmirit. Po. Kur erë me të shok atë, a i të inqizue, unë thash, edhe këtë tash po më vetë, atë thash, unë kam dëshirë, thash më registru, thash po, edhe me rrugë të pare kom bleq të linë, se më veti ku je punësua, dhe në prikaj tjepe, kur... Javnove synin, a? Edhe, a bima tha të këshyri, edhe ja qovat që të lipe këqyr, e bleva në fabrik për një punëtori atë maraj ke qëto farë. Që të je, po? Kur janë nisi këmira që të lisa, a i në qëzaj ka i djali, e unë tash për vetja, dhe që parë shoshnije kë ka mendu që unë për disi, kë është në shoshnira me sadek, se kësha pas televizion. Tu menuni që kejtë buta mjek, dhe të keme mjek. A meneshe që për më njëran. Që shë mjek e për aty. Kur janë kë Fatmirit të një janë nisi mira pak që të di se që të në tash të vetë ku ka shëshni këto. Tha po, tha unë jam tha që të në me sadek, tha shani a keni audicion më registru. Tha po, hajtë tha pej 5-ve tha fillojmë tha. Tanëve edhe të mërkureve. E more vendimin, a? Me njerë. Po, tani, unë mas një javë kalova shkova të një djali dajs më banu me ta. Edhe marat të fejumen e tina e dalë poshtë këto. Këmë të regoj bashku, po se desha unë bashkë mirë, aja e deke ku shtrojnë këta. Për para konë të fakultet ekonomik. Kur po shkojnë e indjere, Ismet Bujevci, duhet në derë, thash më falni, thash, a keni audicion, tha popullora me folklara, qështë po dënë? Thash jo, folklar, tha, hajta, qëja djali në që i bjeq të lisë? Duhet, fatmi. A i porositët i pëmdoge da? Thesha, të fejumës të djali dajs, thesha, a di qysh, thesha, une nuk ja djemin ati djalit me thirë. Po, kur të njoftoj adin, ta thët emnin, edhe mja majt me thirë që tërherë, unë adin, më shku. Unë e preqa që po vjen, e preqa se unë i thash e ja filën du, po? Ajo hi, thët tina, i thët, shko thët se dek për jashtë për të tira, për të tira, një qikë për të tira. Kur dull kë, mirë, erdha. Tregoma e pregatit që ditën e... Për ju mja gjallit, dajs. A i fu valloj? Kë Fatmir ma kolle, mirë, tash së të harrajem. Qaty të kamit në zamër a jamër. Edhe, tani kë javë, këto zbanë më registru, po të registrojnë Bajram Cor. Edhe shkova në Bajram Cor, i kam të shokun atë. Shkova në Bajram Cor, kësë mlatë, në me sadek. Pse? Të kalzën. A të kalzën tutje, okej, për ndëgjojmë. Edhe më registraj atje, shkojsha në ushtrime, ka shkojsha në ushtrime, këmë delke për parën. A u registrova, qëfar kove po kënën, qysh? I interesu. Të interesu për muë. Okej. Kë për qëtër qëllim, a unë të thonë sa mirë, pa din, po më një marë. A më kështë, jo, nuk shke menja kështë, se vetë sa isha punësu, e thësha edhe një kohë. Sa vjetë të ke pas në atë kohë? 21. Re, do me thonë. Hajtë mës të thamë, adin,
shkoj ke menja mu të kë që po menon ky diçka po të më ndihmue, ky më regjistron shoqërinë. Kjo pa sherr faktikisht. Kjo sinqert shumë, u ardha ty për më regjistrue, me vazhdu kohën sepse Ani dhe ti pa sherr që dosh me Po pa sherr, vërtet po çore tash. Me njoft më shumë. Ai dashunia vjen pa pritmas, po që përgatit tash, ose si përgatit për to. Po lindi ideja, lindi pëlqimi aty për aty. Në momentin kur erdhen, kur më thirrën mua i shoku, po shkojmë sonte tani shok po ka qef. Me gjithë disa melodi, shkova. Hyna në salonin e tyne aty, po, dhe kur erdhen këto një 4-5 i kanë mesin e tyne edhe kjo. Vesh kjo të ranë syti. Po, dhe tash kjo kur hini, po thëmë, janë ato momentet në filma, ose... Që mesin gjithë. Po, që janë do momentet rëzikshme, ke po që shbën muzika. Që shtë të boni të nëmë aty. Në nërgë muzika. Edhe tash, kjo erdhë në një moment edhe ullë pranë meje. Për mu interesu me pytë këtë për ato që tha deri tash. Edhe atëherë kanë qenë do farë isharete që i thejmë na në zhargonin popullor, qysh me provue apo më pelqen, apo bon, apo bon, apo mu i mu lidhë në qysh, dhe une e këm gjatë komën edhe e këm shkelë komën pak. Ajo, kjo ka qenë sigurna tash kur i thu message send, dhe në qëfëse... E murë mesajën, e? Në qëfëse nuk reagon. Në qëfëse, po? Këm shkele kështu, po unë menova që gaboj, adën, kërë ashtë të lisë gaboj. Ka gabu. Edhe asë më falë, asë heshëm, t'i thëmë tash asaj zoj, tash, morit, mas 2-3 dite. Ma ka shkel kamën. Qaj djalli, thëmë, qështu që më shkeli, adën. E ti asemni që ja mojtë e mena? Jo. A ja mojtë e mena? Jo, se aty nuk Ti po. Une nuk e veta se nuk nejtë, unë e shumë aty me ato shoqet. Se na shkun tjetër në dhomë të. Edhe kë... Aja po më thato, unë tha, pas ka ngutë. Unë se kom këshyrë për më mundë. Se kom analizu. Se nuk më do ke i mirë, adën. Qa janë këtë pezë? Këtë Kosova të njofti, mos e njofti, Tregom atë kujtohet konga e parë që atë natë që e ke përformu, që edhe ke pas me siguri emocione me se të ka përqy, ose melodia që e ke përformu që atë natë. Gjithmonë kom qenë vetëm se instrumentist, nuk kemi kënu atë natë, po vetëm i kumë ra melodi. Atë kujtohet instrumentali që e ke lujtë atë natë? Nuk besaj, nuk të kujtohet. Jo, diçka kujtoj momentin. Diçka i kumë ra pa lidhje, sigurisht, adim kështu. Ke pas emocione shumë? Emocione, po thëmë se prap për lidhën në ato që edhe këtë njerë na imi marrë vesh diqysh. Po, me disa shaja. Shikuna tash, message sent, message received, adin, jonë ato. E une kur ja shkela komen, edhe nuk bëzoni thash message received, e pranoj mesazhen, kurse hongra na i shuptokun, ose na i reagim, thash u pranu mesazhe. Une nuk kuptova që... Vetësin të paskaloni. E reagova komen thash gabaj diçka, po këtë tjetërën, tash na kemi dalë me ato shoqet, në tjetër në dhomë kemi flejt, këtë tash natën o qu, edhe dera qelë kështu, se u qësha me në qesë më shku në punë, këtë tash, se këtu në lëpijam një katë që shpija, tash dritarja drita jash kështu, bike mrenën. Edhe tash kë, u qu natën, pe asaj dhome, edhe o dalë, dhe ka pa derën qelë, tash ka ra drita kër mi ka në ratë na me ato qita. Po. Këtë tash ka bo letra dosh, të gjujt mu, natën. Tisha qysh, ma e mu pa quaja zoja shpisa, e këtë të dhome leva pa ratë. Masa nejtën e këtë, kishtë në jerën, ju më konë. Letra mu krejt, edhe theke... A i lishët e? Jo, qysh e ke kuptu, thesha qysh, se ke kuptu që të kom gjujt letra natën, adën, thash onës... Gjumin e ronë. Po, qa kom menu une që... Të kom pëlqy... Jo, thasi, qa që barak, adën... Edhe jem shkun me në gjesën pun, as s'kom pa letra, as... Oke, po... Ka nejshëm na, tash ulla e pranë me, dhe shpesh here e takoj shak shtu të më këqyrë tinta. Ishtë aja kështë... Si këna muzika që përë, edhe kësa isha kujtë tjetër nomërë, prap, u bajsha se i pa interesu mënë edhe prap përseri, do më thonë, kështë
atë muzikë, atë e vështira, atë rrezikshme, atë momentet kur veç linda e shkëndia e parë e dashurisë. Kjo atë notë më ka rënë sy për shkak se e ka pas bistekun e flokëve rreth sa dorë em trashtu në këtë anën përpara deri te gjuni. Se shote Galica. Po çashtu. Edhe ai ishte ai momenti kur hini në mesin e 4-5 shikave që domethënë u fokusohet.